Pasdite e pesë, si sekretariati në Primor Urbanistik Kombëtar, vazhdon aksionin e pritjes ndërtimeve pa leje në bashkinë e Krujës. Në fakt aksioni është ndërmarrë pikërisht me kërkesë të kësaj bashkie për lirimin e hapësirave publike. Një pjesë e qytetarëve kanë shembur vetë ndërtimet pa leje, ndërkohë në raste të tjera është kërkuar ndërhyrja e fadromave të shoqëruara nga efektivat e policisë së shtetit. Ndërkohë që aksioni inspektoratit ndërtimor urbanistik kombëtar nuk ka hasur kundërshtime të forta nga pronarët e objekteve pa leje, kanë ndërë në sy disa ndërhyrje, për shembull ndërtesa të cilat pretendohen se janë me leje dhe të regjistruara pranë zyrës regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Në një rast të tillë, qytetari Arben Berushi, i cili megjithëse nuk është njoftuar për shembjen, këngulte që objektit mos i prishej pasi ishte me dokumentacion të rregullt. Por pavarësisht kundërshtimit të objektit shembur, fadromat e inspektoratit ndërtimor urbanistik kombëtar kanë ndërhyrë për shembur një objekt tjetër i cili ishte në proces legalizimi. Kam kriju një aktivitet pune me forcat e mia, me kredi. Në këtë dyqan në Timor, me qera, e kam kriju dyqanin, e kam me qera, edhe e kam me kredi. Paguj 230.000 lek muaj për muaj kredi, e ka marrë thjesht mu punso. Mas djegjes që mu dyqani mu djegjë 100% dy net para viti 3. E ngreta, fillova pun, po përgadisha që të bosha, jo kas fiskale, e të hapsha në muniti, vjen i letën nga bashkia për shemi. Unë në një kohë këto, nuk ka për të bo asiloj dërtimi tjetër se nuk ka ve në shtereni atje edhe sepse bot kjo pun nuk dihet edhe letre të ndërtesën pranari im Ramazan Berushi i ka fot për legalizim. Në gjithë territorin e bashkisë Krujës janë parashikuar të prishen afro 400 ndërtime pa leje, të cilës sipas autoriteteve vendore kanë zënë hapësirat publike.